në shtetin e Sali Berishës, ky vendim dëshmon qartë kapjen në nivelin më të lartë të drejtësisë, në shërbim të kryeministit të vendit dhe qëllimeve të tij politike, mbi të gjitha përpjekjeve të tij për të shpëtuar organeve të drejtësisë, duke përdorur pushtetin shtetëror. Dje shqiptarët pan se si Sevgjini zbarkoi në dyert e gjykatës i rrethuar nga gorillat e tij mbrojtëse në një provë të qartë force për të intimiduar pushtetin gjyqësor.